Televizioni Adrianet do të transmitoj sonte në orën 21 dokumentarin Vangjel Toçi, arkeologu vizionar I Durrësit antik. Një realizim I gazetarëve të mirë njohur Gëzim Kabashi dhe Astrid Tahiri, me muzikë të Hajk Zarian dhe narratore Tefta Radi. Dokumentari do të sjellë parashikuesve një tablo më të plotë të kësaj figure unikale për qytetin e Durrësit. Durrësi I lashtë I detyrohet profesor Vangjelit dhe ekipit që ai drejtoi në vite. Zbulimin e amfiteatrit 1900 vjeçar, mozaikun e njohur në botën shkencore me emrin Bukuroshja e Durrësit, termat e periudhës romake në themelet e teatrit Aleksandër Mojsiu, mozaikun me kaldeti e shumë të tjerë. Zbulimi I bërë prej tij I mbi 300 emrave ilir, provoi praninë e elementit ilir në qytetin e lashtë. Por vepra më e madhe që I jep Vangjel Toçit lavdinë e përjetshme është zbulimi I amfiteatrit antik në vitet 1966-1971. Për jetën dhe zbulimet shkencore të Vangjel Toçit bën fjalë edhe dokumentari që do të transmetohet sonte në orën 21, I cili do të sjellë parashikuesve dhe pamje filmike të patransmetuara më parë. Lidhjet e vetme me të shkuarën e largët mbeteshin rënojat e torës dhe të mureve mesjetare.